Rreth 20 familje të lagjes Laullari në fshatin Starje të kolonjes Zhodimë rrezikojnë të izolohen. Shkak është mungesa e një ure të sigurt e cila do të lidhte me pjesën tjetër të fshatit dhe rrugën kryesore që lidh me Ersekën. Dimrit fëmijët na mbeten më shumë pa shkollë, tregojnë banorët, pasi në këtë stin prind ka shumë prurje dhe kalimi me drasa bëhet i pamundur. Sa herë që bie shi, që vjen lumi është e izoluar. Izoloheni. Izolohemi. Po si kaloni? Fëmijët i kalojmë me nga indrasim vëmë në lumë. Dalim 3-4 bura, ja kjo është. Asnjë zgjidhje tjetër. Edhe shumë raste fëmijat janë pa mësim, pa shkollë. Ose pa mundur të kalojnë. Kjo është zgjidhja, vetëm me drasa. Asnjë zgjidhje tjetër. Jemi në pritje, kanë një vitin a thonë të apenë, thonë që këto ditë të asilin, po ku është? Zvendës kryetari bashkisë Tomazi si na bën me dije se së shpejti forcat armatosura do të sjellin urën bel, e cila do të vendoset mbi këmbëzat që ka ndërtuar vetë bashkia. Ka problematik në lagjen Laullar. Për momentin atje nuk funksionon ura. Janë marrë të gjitha masat, janë ndërtuar bazamentet, pritet nga momenti në moment të vi nga Ministria e Mbrojtjes ura bel, e cila është për të montuar në këtë fshat. Pre vitesh banorët e lagjes Laullari kalojnë prurjen me mjete primitive duke rrezikuar jetën. Në rastet kur prurjet e prenjve malor janë të mëdha, ata izolohen plotësisht dhe kanë të pamundur komunikimin me pjesën tjetër të fshatit.